Bravo, shumë shumë mirë. Unë jam brendshme deri në sabatime, është thjesht mutimi i dritarëve, dyrëve dhe lyrje. Po më pëlqen janë dritarët ndaje kjo. Po janë të boshme ndaje. Fasada kuqe shumë e bukur. Shumë e bukur. Gjithashtu dhe palestra. Po i bëjmë radhë që ti shohim. Po shok, si ka lut, i lumshin duart. Me katleta, faleminderit, i lumshin duart. Tani këtu kemi parashkollor dhe kemi nëndjeçare pjesa tjetër. Po, parashkollor dhe nëndjeçare, si shkollë bashkuar, ka 20 klasa të nëndjeçare, ka 5 klasa për parashkollor. Po. Këtu janë klasa, janë zyra dhe... Këtu nuk kemi gjimnaz, këtu është vetëm nëndjeçare. Jo, tani për tani nuk kemi gjimnaz, po mendohet, me qenë se kapaciteti i saj... Është më i madh. ...të djetë që kanë qenë, më për para sot është llogaritur për 600 zënës. Po. Një klasave që janë gjitha bashkë në dimensione, të lartësi, Këtu që kemi ditarët nga e hyndrit. Po, po, po. Gjitha janë minimum. Dhe në momentin që e ka vetë qyrin veçare, vetë gjimnazi, pas taj bërë që më këllarë. Dhe veqë dhe prashkollori. Po. Dhe prashkollori është... Si shkollat e tjere që kemi bërë dhe shkollat që bërë në Kodor Kamës. Dhe dërë shasije, si kalove? Mirë? Do vishë të arap dorën? Gëzohëm, si e... Mirë, edhe pak punka, kështu që besoj është... është gati për shtator. Po, jeni të vlezit kajtaze, është me qëra. E di. Po prap s'ka si shtëpia jote, kështu që. Po, jo, këtë e bëj edhe në emër të gjithë nxënësve, në emër të stafit dhe në emër të komunitetit. Mos u shqetëso hiç. Sepse ishin shumë të shqetësuar për turnin pas ditës. Ne edhe me shkollën në pesë kështu e zgjidhëm. Shkon ke vlezit kajtazi, ne paguam qiranë aty. Po prap si shkolla jote s'ka, kur të mbaroj këtë dihet, dihet nivel edhe më i lartë. Mirë, dhe pak punë pas kënë, pra me të mbaruar shpronësimin atje, keni një kanë tjerë të hapët. O quna, si jeni, o quna? I lumë shënduar, mos e ishë, mos e ishë. I lumë shënduar. I lumë shënduar. Meri. Si të kam? I lumë shënduar. Po e matë mirë ata, po jo? Ma e matë. Ate vede një shenjë në të një. Po qa po masë, sa është distanca? Shkallë, 10-10. 20-10 i bi këtu. Sa kje do në morë. Të marrë se di, po të mirë e kam. Rovë që i lumë shëndurë. Si ka lutë, i lumë shëndurët. Gëzojmë që të qofë. Mi, kjo është e madhe. Falim derit shumë. Mund të shërbej një qësa konferenca, është mund të shërbej për aktivitetet të ndryshme të nëzëndëve, dhe është me parket, është pikërisht e parashikuar për të qenë tjilë. Si një auditorë, si një auditorë. Si një auditorë. Një gëgjatë si është, në shkolla praktikisht zhitë halët e vajqarit për gjithë generatën që vjenë. Në moment që të dyfishohet, s'kemë nevoj asë të shpërngulesh, dhe s'do të me i torturu ka lemaj të qojnë në për Tiranë, ose të qojnë në vëndet tjera, nërko që është shkolla mund qëndër. Që du me punun që këtë gjatë verës që në shtatorë, gjithë regjistrimet i koncentrojmë këtu. Se është realisht më katë me i torturu ka lemaj të me fugo, kur s'ka nevoj. Mimi është shumë mirë, dritarët mdhaja, klasat vogla që të ketë mundësi mësusja me pak nxënës. Po, edhe... 25 dhe në 30 nxënës është... Mbi 30 ose bëhet tepër. Po, ai numër 20-25 është ideal, edhe në Bashkimin Evropian. Në momentin që ne i kemi klasat të tilla, do të thotë që çdo nxënës merr vëmendje. Diferenca nuk e bën njëherë kushtet, por bën sa kontakt ke me secilin nxënës. Ku kemi bërë në shkollën ishte nga 50 veta në klasë. Si të dhe një për të kemi, dhe tani më rrimë të apo më të të kemi. Mirë, këtë gjallë artë është, e jarë zakonshme. 500 metrë ka prorë palestra. E jarë zakonshme. Po që këtu ka dhe terene jashtë për të bërë fusha për gjërë po. Ka një nëzionale marë dhe një nga tjetër. Shumë shumë e. Vëdëm shtërimi parkejdi që... Kjesta kërësërë kam barurë. Shumë shumë e. Mirë, gjithë mirë është, edhe për të bërë një kampionat, edhe për të bërë këto ndeshje të ekipeve të atletike, sportive. Gjithë mirë është. Për numrin e nxënësve janë rreth 350 aktualisht. Ndoshta numri vjen edhe shtohet. 350 nxënës nga arsimi fillor deri në klasën e 12, arsimi mesëm. Komuniteti besoi përfiton gjithë, përfiton ambientet bashkohore të zhvillimit të procesit mësimor për fëmijët e tyre, përfiton edhe aktivitetet që mund të bëhen jashtë procesit mësimor duke patur ambiente të sigurta. Mësuesi gjithashtu, stafi mësimor gjithashtu do jetë në do vazhdoj procesin në kushte komode bashkohore.
Si se shikoni punimet këtu jemë dhe shkëpëtimit, shpresojmë brenda muajt që kur të imbyllim të gjitha punimet e mbetura në sesionin që kemi në vazhdim e sipër. Edhe kjo shkollë është projektohet projekti total për rreth 635 nxënës, gati 2 fishi kapacitetit. Edhe do përpijim që ta bëjmë gati sa më shpejt këtë pjesë. Është një ditë shumë mirë për Vaqarin, teksa po vjen fundi i punëve për shkollën Bedri Llagami, një shkollë e bashkuar. Do thot që me parashkollorin, me nëndvjeçaren dhe me shkollën e mesme, ne zgjidhim përfundimisht hallet e komunitetit kur vjen puna tek fëmijët. Siç e shikoni në një gjysmën e terrenit të bashkisë e ndërtuar shtëpitë e reja, pra fillimisht strehuam njerëzit, ishte ajo që ishte emergjenca kryesore. Hapi i dytë ishte shkolla, që është drejt fundit, pastaj hapi i tretë janë institucionet lokale. Pra sipas prioritetit, fillimisht strehohen familjet, pastaj bëhet një shkollë më mirë për një institucion publik, pastaj njësi administrative Pallati Kulturës që janë procese në zinxhir. Ajo që më vjen mirë është që edhe pse ne kemi gjetur një zgjidhje provizore optimale, ku kemi marrë me qira një shkollë private Vllëzit Kajtazi që fëmijët e Vaqarit të mos shkojnë klasa me dy turne, të mos vuajnë le të themi punën e kantierit edhe gjithë ambientin këtu ku po punohet intensivisht, ata të vazhdojnë komoditetin e tyre në një shkollë private ku ne kemi marrë me qira si bashki dhe pastaj të transferohen tek shkolla Bedri Llagami ku do të kenë kushte optimale. Për gjithë merakun që kanë prindrit, megjithëse shkolla e bashkuar ka hyrje vete dhe akses të ndryshëm në botë, pra ka tjetër hyrje parashkollori, ka tjetër hyrje nëntëvjeçare, ka tjetër hyrje gjimnazi. Ndërkohë palestra do të jetë në shërbim të komunitetit bashkë me fushat e kalçetos dhe me gjithë terrenet sportive. Ne praktikisht fitojmë këtu jo vetëm një kampus akademik nga 4 deri në 18 vjeç, këtu fitojmë edhe një kampus sportiv, duke qenë se lirohen jashtëzakonisht shumë ambiente mbas përfundimit të kantierit, ku ne do t'i transformojmë në fusha, kështu që duam shumë që dhe klasat sportive dhe zhvillimi i fëmijëve në sensin fizik të fjalës, apo dhe krijimi i skuadrave dhe loja në skuadër të bëhet pjesë e kurrikulës sonë. Pra dhe kurrikula brenda klasës dhe kurrikula jashtë klasës. Që dua t'i ftoj të gjithë prindrit e Vaqarit nga shtatori, pra ne do mundohemi mbarojmë pranverë, të bëjmë mobilimin, të sigurojmë që bëjmë kolaudimin e shkollës dhe gjithë terrenet sportive, por pastaj ne do lëmë shkollën private ku jemi me qira, do transferohemi këtu, por ftesa për gjithë prindrit është Vaqari është bërë tashmë lagje Tiranës. Tu vjen autobusi, këtu është riparuar rruga, këtu jemi pak minuta nga le të themi unaza e madhe. Është mëkat të torturojmë fëmijët duke çuar ata në kombinat, duke qenë se ndër kombinat janë bërë shkollat e reja, si Beti Muçu, si Lazgush Poradeci, apo tani edhe riparimet e shkollave të mbetura nga Tërmeti, Musineko Kalari dhe tjerat, nuk ka asnjë arsye që shkollat e reja të kombinatit t'i rikthejnë avazit vjetër me dy turne sepse shkojmë nga Peza, Ndroqi dhe Vaqari në kombinat. Tani që kemi një shkollë që e ka zili qendra e Tiranës, do duhet që gjithë fëmijët të regjistrohen këtu. Kështu që ndonjëherë çështja e shkollave me dy turne nuk është më çështje hapësire, por çështje mentaliteti. Të një prindi që është fiksuar që shkollat e mira janë ke stacioni tjetër i autobusit dhe praktikisht strapacojnë fëmijët nga 1 orë në ditë vajtje, 1 orë ardhje, 2 orë në ditë, nga 300 ditë 600 orë. Mund të mësojnë një gjuhë tuaj, mund të mësojnë kodim, mund të bën shumë të mirë në një aktivitet sportiv, në një nga sportet që ne organizojmë, koha shumë e çmuar. Le të mos u ham kohën fëmijëve në këto ECJ-ke dhe varavingët, tu ruajmë kohën që është vërtet thesar, teksa ata mund ta përdorin o për sport, o për muzikë, o për artet, o për zejet dhe programet e tjera që ne duam të fusim në shkolla. Kështu që mezi pres zyrë që ne të mbarojmë kantierin këtu, të kompletohet hyrja, të bëjmë mobilimin dhe pastaj të bëjmë një apel për të gjitha regjistrimet dhe t'u themi prindërve një ambient më të sigurt sesa qendra e Vaqarit, ku nga 4 vjeç deri në 18 vjeç fëmia arrin brenda një territori të mbrojtur me mësues të përgatitur dhe mbi të gjitha me mësues që kanë dalë nga portali, ku janë më të mirët ata që vinë dhe krijojnë organikën e shkollës. Kjo do të thotë që dhe fiksimi se në ca shkolla Tiranës mos janë ca mësues më të mirë është i pabazë tani me portalin, ku mësuesit janë shpërndarë në mënyrë proporcionale në gjithë shkollat e reja për të krijuar organika të reja të stafit mësimor.